Kjo është pamja që do të ketë ishullin e lumin osum pranurës e retë Goricës në mes të dy lagjeve muzeale në qytetin e Beratit. Pas 24 orë diskutimesh dhe vlerësimesh për 12 projektet e prezentuara për ishullin e Beratit, juria ndërkombëtare ka marrë dhe vendimin përfundimtar. Fitues u shpall projekti i firmës Unlab Korda, ndërsa në vend të dytë juria caktoi projektin Felix UNESCO, sa kaq i treti u rendit projekti i firmës K-Yellow Office. Në projektin fitues, lumi është elementi kryesor në qendër të projektit. Varësia e ishullit të osumit ndaj lumit është aq e madhe sa vështirë të përcaktosh formën e ishullit që ndryshon vazhdimisht në varësitë e nivelit të ujit. Në propozimin e saj, skuadra paraqet një sistem që eliminon rreziqet dhe dobësitë, duke zhvilluar identitetin kulturor dhe rekreativ të ishullit. Ndërkohë, ministria e zhvillimit urban dhe turizmit Eglantina Gjermeni vlerësoi projektet e paraqitura në këtë garë. Ajo shtoi se projekti fitues do të pasurohet me element të projekteve që u renditën në vendin e dytë dhe të tretë. Ishte vështirë përsjetje. Juria ndërkombëtare realizoi një diskutim gjatë dhe vendosën të japim 3 çmime, duke sugjeruar në fakt që projekti final të jetë një kombinim sa më mirë mundësisht 3 projekteve të zgjedhura që kanë marrë 3 çmime para dhe për të marrë elementë apo komponentë më të mirë edhe nga konkurentët e tjerë. Gjermeni është shprehur se për finalizimin e projektit përfundimtar do të merren edhe vendimet e qytetarëve në mënyrë që ky projekt të ndikojë në zhvillimin turistik të qytetit. Ishulli i Osumit ishte një premtim i mazhorancës së majt, i cili po shkon tashmë drejt finalizimit.